Ja të kemi në mësimin gjasht Dhe më pëlqen titulli këti mësimi Zhvillimi një frumet të fort Një kujtoj që ju kam thënë se një nga qëllimet e shkret të tirës është të zhvilloj një shpirë të fort Tani do të me një varkë që ju do të adoni Dhe do të keni një kuptim më të mirë të ti Në fund të mësimit Ky vargë është Filipianëve kapitulli 1. Pali thotë: "Sepse juve ju është dhënë hiri për Krishtin." Më ndihni? Jo vetëm që të besoni në të, por edhe të vuani për të. Mirë një minutë. Wow, kjo është si një oksimoron, antitez këtu. Mirë, juve vë ju është dënë hiri. Ti po mendonë, o sa bekim të mathë, ka i për mua. Dhe është për të vojtur? Kjo do të thotë, mirë është si të thuash, ty Jessica të është dënë në ditlinën të ndë të marrësh një shërbim dëntar. Kështu, kështu më tingullon kjo mua. Kuptoni? Por në fund të këti mësimi, ju do të kuptoni përse është dënë dhe përse është ka emocionuese. Pra, Kjo është çështja. Të gjithë kemi kaluar nëpër fatkeqësi, vështirësi, shkret të tjera apo jo? Ja. A e ndiem që të na ishte dhënë? Jo. Por ju do të kuptoni më pas pse është dhënë. Pra unë dëshiroj të filloj me Lukën, kapitulli 1 vargu 80. Gjon pak zori, vargu thot. Dhe fëmia, Gjon pak zori, rritej dhe forcohej në frym. Tani unë kam theksuar këtë fjalë, forcohej në frym dhe qëndroi në shkret të tjera. Vini re bëhet fjalë jo për një shkretëtir, disa shkretëtira. Ka gjithmonë shkretëtira ose tokat e egra në jetën tonë si besimtar. Kështu ne shkojmë nga lavdia në lavdi dhe nga besimi në besim, dhe qëndrojnë në shkretë të tir deri ditën e shfaqjes së tij para Izraelit. A mund ta përfituroni këtë? Joni është në shkretë të tir. Dhe ai po zhvillon një frym të fortë. Nëse shikoni Jezusin, është e njëjta gjë. Por fëmia, Jezusi, rritej dhe forcohej në frym, duke qenë plot urtësi dhe hiri perëndisë i shtëmbitë. Është një gjë të kesh një shpirt të fortë, është një gjë krejt tjetër të kesh një frymë të fortë. A mund ta them këtë? Mojsiu kur ishte 40 vjeç e dinte që ai u thirr për të çliruar Izraelin apo jo? Ai kishte një shpirt të fortë, sepse nëse dikush mund ta çlirojë atë komb, është një princ i kombit më të fuqishëm të botës. Dhe dini se çfarë thot Bibla për të në kapitullin e 7 në veprat e apostujve? Ai i fuqishëm dhe elokuent në të folur. Ai ishte i trajnuar për të bërë një lider në Egjipt apo jo? Kështu ai mendon un jam i aftë. Pra i mendon se ka i një shpirt të fort, por pas 20 vjetësh në shkretëtir, përëndia vjen të ka i në ferisht dhe i thotë, hej, unë dua që ti të shkosh dhe ti flasë është faraonit. A i thot, por unë asë mund të flasë, mirë pra ju e shini që a i nuk ka të shpirt të fort, me gjithse do të ari, më besoni. Por ajo që Mojsiu nuk e kupton është se Zoti ka zhvilluar një frymë të fortë në të për 40 vjet në shkretë të tij, dhe ai nuk e kishte atë frymë të fortë kur ishte 40 vjeç. Ai nuk mund të kishte arritur çfarë duhej të arrijë kur ishte 80 vjeç pas një udhëtimi 40 vjeçar në shkretë të tij. A nuk është e bukur kjo? Pra, shpesh ju nuk do ta kuptoni sa e fortë është bërë fryma juaj. Po pse? Sepse ju keni kaluar këtë shkretë keni kaluar përmes këtyre provave dhe ju ndjeni, "Ëh, por në realitet e kam parë këtë në jetën time personale. Perëndia ka zhvilluar një besim të tillë dhe një forcë të tillë karakterin në jetën tënde. Nëse shikon jetën e Jezusit, mbani mend, ne e pam edhe më parë. Perëndia lajmëron gjithë secilin. Ky është biri im i dashur në të cilin jam kënaqur, apo jo? Është kaq emocionuese. Le ta shpallim në Instagram, le ta shpallim në Facebook Live, le ta vendosim në profilin e Instagramit. Ti themi të gjithëve se do të jem në Jeruzalem, por Perëndia çon atë në shkretëtir. Tani a e dini se çfarë thot Luka 4 vargu 1? Thot se Jezusi plot me frymën e shenjtë u kthye nga Jordani dhe fryma qoi në shkretë të tir. Por ju e dini se çfarë kishte në shkretë të tir? Ai u sprovua. Ai u tundua për 40 ditë. Ne lexojmë vetëm tre sprovat e fundit apo jo? Kjo gjë vazhdoi për 40 ditë. Ju doni të shihni se çfarë thot Luka 14. Pastaj Jezusi i mbushur me frymën, me frymën e shenjtë, u çua nga fryma në shkretë të tir dhe u tundua për 40 ditë nga djalli. Po pas 40 ditësh, dhe Jezusi në fuqinë e frymës u kthye në Galile dhe fama e tij u përhap në mbar krahinën për rreth. Kjo ishte më shumë më mirë se publikimet në Instagram, kjo ishte shumë më mirë se Facebook Live, apo jo. Dhe ai mësoi në sinagogat e tyre, kështu që ju mund të shihni. Kur ju përshkoni trajnimin e shkretë të tirës, Zoti është ai që ju promovon. Zoti është ai. Pra, çfarë ndodhi me Jezusin? Ai shkon atje i mbushur, ai kthehet me fuqi. Pra ju mund të shihni autoritetin dhe fuqinë që prodhohet në kalimin me sukses përmes shkretë Mbajeni shënim këtë. Autoriteti dhe fuqia prodhohen në jetën tuaj me anë të kalimit me sukses të shkretëtis. Nëse shikoni tek Jakobi kapitulli 1 vargu 12, unë e dua shumë këtë varg dhe mendoj që shumë njerëz e humbasin këtë varg sepse ata gjithmonë e lidhin me fronin e gjykimit kur largohen nga kjo botë. Jakobi thot, lum njeriu që duron tundimin, sepse kur del i sprovuar, do të marr kurorën e jetës, të cilën Zoti jua premtoi atyre që e duan. Pra për çfarë flet kurora? për autoritetin. Qëfar vjen me autoritetin? Fuqia. Pra Jezus i shko në shkretë të tiri mbushur, a i këthet në fuqi, a i mori autoritet dhe fuqi. Pra, tani ne po filojmë të kuptojmë se shdo të thot juve ju shdën. Kur shikoni rezultatet, e kuptoni qëfar po thema, apo jo. Ja? Nëse shikoni premtimet që përëndia ka për ne, dhe kjo do të ju në kurajoj, këtë do që po të gjonë. Përëndia i mbam premtimet e ti. Të gjithë letë thonë përëndia i mbam premtimet e ti. Një amen i madhë për këtë. Më dëgjoni, Perëndia i mban premtimet e tij. Për cilin premtim po flet specifikisht Pali? Ai nuk do të lejoj. Vini re që fjala e lejoj. Perëndia nuk është autori i sprovave tuaja apo i sulmeve tuaja. Ai nuk është autori këtyre. A i këtyre. Ai nuk mund të tundohet me të keqen, as nuk të tundohet me të keqen. Ai nuk do të lejoj që të tundosh për të fuqive të tua. A dini çfarë do thotë kjo? Dua që të më dëgjoni. Çfarëdo që, që jeni duke kaluar tani, ju keni fuqin për ta kapërcyer atë dhe të kaloni me sukses përmes asaj situate. Përndryshe Perëndia nuk do ta kishte lejuar të, të ndodhte. Ai nuk ishte autori i saj. Ai u dhe e lejoj atë. Pra, ju kur nuk do të përballeni me një sprov për të cilën nuk keni fuqin për ta kapërcyer. Ky është lajm i mirë. Megjithatë, Perëndia nuk dëshiron të të lërë ty në atë nivel force ku je tani. Kjo është ajo që ne duhet të kuptojmë. Ai dëshiron që ne të rritemi. Tani do të shikojmë se si a i e rritë forcën tonë në shkretë të tjirë. Mirë, nëse shikoni se shfarë thot Jakobi. Të dashur vlezër dhe motra, kur shqetsimet vinë në rrugën tonë, konsiderojeni si mundësi. Tani ne jemi të gjithë Amerikanë. Ne kuptojmë se shfarë është mundësia. Nuk do të apërdori atë fjalë kur vjen punat të këte lashët dhe shkretë të tjira. Por Jakobi po. Shfarë është mundësia? A na e thotë ne. Sepse ju e dini se kur testohet besimi juaj, që juaj ka një shansë të rritet. Pra, mundësia rrit që në rrëshmërin Pra, më lejoni të them këtë, dëshiroj që të më digjoni me kujdes. Sprovat që përëndia lejon e jetën tënde, ndë, shkretë të tira të sprovat, që fardoj që t'jen, ka një qëllim. Dhe cili është këj qëllim? Qëllimi është të rrisë kapacitetin ton. Kuptoni? Kapacitetin ton. A e kuptoni se për qëfar po flasë. Pra, përëndia do të lejoj një sfit sot që do të simuloj nivelin e presionit që do të përbalosh nesër. Pra parimisht, që par po them këtu është, të lutën vendose pak në tabel sepse duaj që të shkrojmë këte, përëndia përdojës sfidat e shkretë tjërës të tanishme për të të forcuar ty për pasojat më të mëdha në të ardhmen. A fleti ose një njëri ytë një gjutë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frumëzuar nga John dhe Liza Bevir? Hyrë të cloudlibrary.org faqe për transmitim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjith gjuhën tënde, zgjith materialin në dëshiruar nga biblioteka e mave, libra elektronik, video mesajit, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Pra, pra është një lloj singritje e peshave. Keni parë ngritjet e peshave, besoj. Kur isha 35 vjeç, un gati usbeja në një platformë në Atlanta, Georgia. Në atë kohë ne jetonim dy shtëpi më poshtë nga një mundës profesionist. Ky djali ishte 1.90 metra, peshonte 108 kg, 4% i ndyrë trupore, më kujtohet kur loja basketbol me të. Unë shkoja drejti, dhe me pak fjalë si të them kërceja shpejt në anën tjetër. Dua të them ai ishte jashtëzakonisht i madh dhe në formë dhe a i ndërtuar mirë. Ai vazhdimisht më thoshte, "John, do të marrëm palestër, do të marrëm palestër, do të marrëm palestër." Unë i thoya, "Nuk kam kohë, jam i zënë në shërbes." Kështu kur pothuajse me ratifikët, shkova në shtëpinë e tij dhe i thash, "Ai po qëndronte tek dera kështu. Ju duhet ta kuptoni sa masiv ishte ky djal." Dhe i thash, "Kip, ti më the që do të më çojë në palestër. Unë mendoj se duhet të shkojmë në palestër." A i më vështroj me këtë busjesh e sadiste dhe tha, unë do të të marrë në palester, pra i më qojnë në palester, dhe të gjitha të djemë të ati të më dhejnë si mostra. Dhe unë mësova në atë palestra të ditë që muskujt nuk rriten, thjesht duke grushtuar një 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, mund daloj tani? Ju vendosë një shumë pesh në shufër, kështu që mund të ngrini e të vetëm rreth 3 ose 4 herë. Dhe këtu fillon zbavitja, sepse aty fillon të dalin damarët, fytyra jo të bet kuqe dhe të gjithë mostrat janë rrethstoli të duke thënë shtyje, më fort, dhe diçka brenda teje e shtyna atë lart. Po kur fillova ngritjen e peshave, maksimumi mund të ngrija një peshë rreth 43 kg dhe arrita të ngrija 47, 52, 56, 59, 65, kg. Isha shumë krenar. Mund të shkoja në palestër dhe të vendosja nga një peshë në çdo anë dhe arrita deri tek 102 kg. Jo, deri tek pesha 93 kg. Mu 2 vite që të arrija ngritjen e peshës 93 kg dhe ngeca atje për vite. Kështu ku shkova në një konferencë në Kaliforni, Të gjithë predikuesit në këtë konferencë ishin peshngritës. Ne shkuam në palestër dhe ata than ti mund të ngresh 102 kg. Ata më kërkuan historinë time dhe unë i thash nuk mund ta bëj, por më than ti mund ta bësh dhe ne do të ndihmojmë. I sigurt mjaftueshëm ngrita atë ditë peshën 102 kg. Ata e dinin sa mund të përballoja. Pra çfarë ndodhi që shkova në një kishë në Detroit një vit më vonë dhe ngrita 112 kg pesh një herë. Dhe në këtë kishë, ky pastor mund të ngrinte 247 kg dhe të kishte një trajner personal. Dhe ky trajner personal kishte prodhuar kampion kombëtar. Pra ne shkuam tek palestra e tij të hënën në mëngjes sepse orari i pastorit ishte të hënën në mëngjes dhe qëndrova një ditë duke kaluar kometë. Dhe trajneri më pyeti për historinë time të ngritjes së peshave dhe i thash: "Kam ngritur një herë 112 kg." Ai tha: "Ti ke ngritur në 112 kg?" Po i thash: "Vetëm një herë." M'u kupton, ishte vetëm një herë dhe i tha mirë, sot do të ngresh të pak në 120 kg. Dhe me mjaftë siguri e bëra, me antu të zimeve të ti. Kështu që a i në dha, punoj si tim dhe mua, një nga antarët e skuadrës tonë, disa ushtrime për t'i bërë vitin tjetër. Vitin tjetër shkuam në kishë, të ke një takishë. Dhe unë shkova të këpalesra ati ditën tjetër. Dhe i tha, John, dhe unë kisha predikuar gjithë ditën bifrymën e shendë. A i tha, pash një ndër natën e shkuar, si ti ngrite 123 kg pesh. Unë i thash, ti ke lojtur menqë. A i tha, bevjera nuk predikove dhe mbi frimin e shenjt? Po, i thash. A i tha, unë nga par një ndër mbrëm, da i mbil gojnë dhe u luk dhe do të abësh këtë. Dhe o zotë, me mjaf siguri pas disa në zemjeve, unë grita peshen 123 kg atë dit. Isha 24 vjeq, fillova kur isha 35. Isha shumë i gëzuar, ndi isha si mund të fluturoja pa një aeroplan, ta një asfar do të theksoj. Kur ngrita peshen 123 kg, kisha ngritur 10 her peshen 102 kg. Kuptoni? Çfar mund të ndodhte ditën e parë në palestër kur unë mund të ngrija vetëm 43 kg? Çfarë do të mund të ndodhte nëse kip do të kishte vendosur peshën 225 kg? Do të kishte zbritur me shpejtësinë e gravitetit, do të kisha shtypur krahorin tim dhe do të kisha vdekur. Pra ajo që do të më kishte vrarë dikur tani ishte thjesht rutin. Apo më ndihni? Pra ju mund ta përfitironi fronin e gjykimit. Aty ne do të shpërblemi për mënyrën se si i shërbejmë Jezusit. E dini Biblia thot që do të ketë shumë lot në fronin e gjykimit, dhe unë besoj se ai do të qajë më shumë se ndonjëri nga ne. Sepse kjo është ajo që do të ndodh, ai do të thot, shiko çfarë kisha për ju që ta bënit, për të ndërtuar mbretërinë time, por nuk mund ta realizonit, Sepse vazhdoni të rezistoni trajnimit tuaj të durimit. Ju nuk i keni trajtuar siç duhet stinën tuaj të shkretëtirës. Kështu le të përfitojmë një pikturë këtu. Le të themi se ne jemi tek pesha 65 kg dhe Perëndia thot, Më duhet që ti, që të jesh tek pesha 80 kg, sepse kam diçka që ti duhet ta bësh për mbretërinë time, që kërkon një kundërpeshë 80 kg. Pra perëndia Leon, ai nuk është autori a i lejon peshën 65 kg, ndoshta dikush për bënd thashe theme për ty, që farë bëndi, ja këthen thashe themet. Përëndja thot, shko sërish 65 kg. Më pas a i lejon një situatë financiare, ti me ndonë është oke okay, kam kartë krediti, përëndja përsërit në vend që të besosh përëndim përdor kartën e kreditit, përëndja thot, shko sërish të 65 kg. Ti fillon të pësë shfar përndot të tu. Ta një vjen koha. a i kërkom të jesht të 85 kg, sepse është koa për atë të në mbretëri. Por ti e ndë 65 kg, dhe qëfar nga ka përëntuarej, a i nuk do të lejoj të na vijas një sfit për të cilën nuk kemi fuqit a ka përcejm. Pra, e dini se qëfar do të thot kjo? A i është një ati mirë, nuk do të lejoj këtë për ne, edhe nëse kjo do të prodhoj shumë frytë në mbretëri. A i do të gjej dikët tjetër që të mund të amara, të hap dhe të bëj, dike që mund të apërbaloj një kundërshti të 10 kg. Kështu që unë besoj të këfroni gjukimit, Jezusi do të lotoj. Në ato pikë kur thotë, A mund të të tregoj se çfarë kisha? Por ti rezistove trajnimit tënd të durimit, duke u ankuar, duke u ankuar, duke murmuritur, duke zgjedhur rrugën më të lehtë. Dhe unë nuk kam mundur të imponoj që ta bëni këtë, sepse ti nuk e përdorre siç duhet kohën tënde të trajnimit, kohën e përgatitjes, kohën kur duhet të zhvillohej forcën në ty, të zhvillohej një frymë të fortë në ty. Ti nuk e përdore atë siç duhet. Ky është një mendim i thellë, por ne duhet ta kuptojmë këtë. Pra ne po kalojmë në vështirësi. Ne jemi në atë kohë të thatë dhe kemi bërtitur ndikuje, për tre muaj dhe ajo prani e dukshme nuk është aty. Atër ne duhet të vazhdojmë të bëjmë atës që bëjmë ata që, që e kam frikë zotin, të meditojmë bjemërin e ti, të cmojmë fjallin e ti më te përse sa ushimin ton të do mëzdoshëm. Jakob je përfundon duke thënë këtë, pra le të rritet që është durimi juaj, në baniment ju keni një mundësi, cila është kjo mundësi të ndërtoni durimin tuaj, pra le të rritet durimi juaj, sepse kur durimi juaj të zhvillohet plotësisht, ju do të jeni të përsosur dhe të plot dhe nuk do t'ju duhet asgjë. Tani nuk po e thoni ju se jeni të pjekur, të përsosur do të thotë të pjekur plotësisht dhe nuk do t'ju duhet asgjë. Ky është Perëndia që po e thot për ju. Prandaj është kaq e rëndësishme të trajtojmë siç duhet stinën si tonë të shkretëtirës. Tani ju e kuptoni më shumë se çfarë po thoshte Pali kur tha që ju është të dhënë. Është sikur dikush të shoh dikë dhe të thotë, "Unë do të të jap falas një kartë ndarësimi në palestër." Dhe dini sa që kam qenë në palestër, nuk kam parë kur djem të thonë, po zoti im. Unë do të ngres sot peshën 102 kg. Pse nuk mund të kem thjesht një jetë normale? Unë i vështrova këtë djem. Ata janë shumë të kënaqur në atë palestër dhe përpiqen të arrinë peshën 102 kg. Kjo është mënyra se si supozohet të jetë kur vin kundërshtit në jetën tonë. Nëse ne e trajtojmë kështu, ne e kuptojmë se çfarë do të thoshte pali me "ju shtdhën". Nuk është më një antitez është në fakt një benefit i vërtet i shërbimit ndaj mbretit tonë. Shihemi në mësimin e ardhshëm.